Shkencave të Shqipërisë. Festimet e 85 vjetorit të lindjes së shkrimtarit të madh Dritëro Agolli kanë nisur në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë këtë paradite në një konferencë jubilare. Dritëro Agolli në gjendje jo të mirë shëndetësore nuk ishte i pranishëm në këtë ceremoni, por ka dërguar një përshëndetje me video. Unë falenderoj organizatorët e kësaj konference jubilare. Po falenderoj edhe Republikën po Shqiptare për të drinit. Ju uroj që të kene një shkrimtari të pasur, shkencore, letrare dhe natyrës në përgjithësi. Akademik nga Shqipëria dhe Kosova kanë folur për jetën dhe krimtarinë e Dritëro Agollit. Vetë kryetari Akademisë së Shkencave Myzafar Korkuti, studiuesi nga Kosova Ali Aliu, Floresha Dado, studiuesi Aleksandër Zoto e më gjërë kanë diskutuar vlerat universale të veprave. Emri Dritëro Agollit na sjell në fjalët e qirilit na infrashëm. Që digjet për të ndritur ullën dhe mendjen bashkëkohëse. Ndërsa pas diskutimeve, regjizori i njohur Ilia Tërpini ka një dokumentar që pasqyron jetën dhe veprën e shkrimtarit që kur ishte student në Shën Petërburg. Nuk mungon në këtë dokumentar si personazh edhe djali Dritëro Agollit, Arjani, që e ka nga martesa e parë me një ruse. Dritëroi, kur ka qenë në Rusi, është martuar me një grua ruse, me një vajzë ruse, dhe lindi këtë djalin që aty do të shikoni në dokumentar. Një nostalgji të paparë, kur Dritëroi shkoi në Sankt Petersburg para disa viteve, janë në skena, do më thënë, ka që të rëngjethin, ka dashurie e madhe, a i nuk dashë një minut nga Dritëroi, do më thënë, i vesh palton, e përqafon, e puth me një dashurit të jashtëzakonshme.